tú eres muy importante. Quiero que has visto ya prela, cuando tú vienes de este mexicano y Selim, ¿lo dije que andi? Selimai, cuando tú has visto sola, porque eres Selimai, cuando tú eres tan bien con trayectoria en el topit, has jugado y es Renato Sulus, de que tú squadra Giro Castrite kalon një tjetër e zi Sulus nga Pisaka ke portieri Selimaj Selimaj shtreguar i vëmëndshëm ka larguar topin në kone por ke ishim të bënim me një goditje dënimi pas ndërhyrjes së njërit prej lojtarëve lushnjar në dëm të portierit Giro Castrit Selimaj i cili tashmë gjendet i shtrirë kërtosh vantazhit i fuqishëm Selimaj mbi të gjithë, mjaft i sakt Selimaj në përpara, Sefa me kokë, është kapritur atje. Çanka e ka ullu të pinja vë buqur, ka gjuajtur në të majhën. Pra, ishte përshëri Çanka, 25 vjeçari lushnjar, Mikel Çanka, i cili, si që djetë, kryeson dhe listën e goçëruzve në kategorisë së parë, me 15 gola. Çanka ka kontroluar pozicionin jashtë loje, ka lejuar topin, e gjithsesi tashmë është luftëtari, me topin në zotrim është portieri Selimaj. Ja dhe dy teknikës respektiv Malko dhe Dede.
sonrası Luftetarit.